Një ngjarje horror ka ndodhur pas ditën e sotme në fshatin Buçimas të Pogradecit. Një 44 vjeçar identifikuar si Olsi Çekiçi ka prerë kokën nënës së tij dhe më pas e ka varur në portën e shtëpisë. Ai është arrestuar tashmë nga policia, ndërsa njihet si person me probleme mendore dhe përdorues i lëndëve narkotike. Mësohet se sherri ka nisur brenda shtëpisë midis autorit dhe nënës së tij Firdevs Çekiçi. Në përpjekjen për të shuar konfliktin ka ndërhyrë djali tjetër i familjes, i cili ka mbetur i plagosur. Autori Olsi Çela është person me probleme mendore dhe ndonë se është i kartelizuar, nuk ka pranuar asnjëherë të marrë mjekime. Pavarësisht se mjekët i kanë rekomanduar ilaçet për të mbajtur në kontroll gjendjen e tij mendore, ai ka refuzuar. Olsi Çekiçi njihet si person problematik dhe ka pasur raste të mëparshme kur ka dhunuar familjarët, si dhe është konfliktuar me banorët e tjerë të zonës ku jetonte. Ai është dhe konsumator i lëndëve narkotike, kryesisht kanabisit. Sipas dëshmive, gjendja e tij mendore ishte përkeqësuar gjatë pandemisë së koronavirusit, duke arritur në këtë krim makabër. Më kanë thënë se e ka thirrur pjanën ia. Po dëgjuat këtu zëra kërkon të ndihmë. Nuk dëgjova bir, nuk dëgjova. Ne ishim brenda. Për aq sa i njihni të familjen, ishin me probleme. Po, e jema ishte sa s'kishte me. Më mirë se os gjeni. Çfarë probleme kishin? Po ku diun e shkrit? Jo, sot, ditët e tjera të parë. Po ku diun? Donontët e jema. Ditët e tjera kemi këtë. Po nuk e dëgjova. Me laf është marrë nga policia, nga doktorët. Pse ka mësuar? Nuk është një herë, nuk e kanë më një, unë këtë të di, të urin greqi, dhe bërë në mishë, edhe ditë në barjamit sëriste, atë ditë, në thonë mua këtë ditë. Dola unë nuk sërët një i të shikë, nuk poli me, në atë ko që dola. Kaqë, po man, familia me mirë, nënë të atil nuk gjenë gjukundi, se mundë. Vetëm të bërtitur atë gjanë, të ishe në lasë, po ishte grua e mirë sa s'kishte. Në shkëtyrë ishte, pa ju ishte me shukë në ati, që e të me të një. Ju kur dollët, qëfar patë, qëfar dëgjuat? Asë gjithë dollëm dhe jashtë, së në linë të një, ishim brenda për të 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 të